shërke, këshëro mirë që apadam. Njëri matë pushtër se te nuk o. Njëri matë pa moral shumë se te nuk o. Njëri që gjitha femen që shtu e këshyrë se kur te nuk o mpo. Njëri katil se kur te nuk o mpo. Për të njëri që zdeq ka o dhimja, të zdeq në qysh është ndjenja ndaj fëmijot, për të të njëtë në këshyrë me pas shfalerka, që këj jetë dhe. Gjyllë. Se vi gjyllë për më dhukë si fjallë, shto? Unë e lash punën me shefin më ardhë me të një mu, e lash vetë shefin të pëmërënën me fjalla? Kada, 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 mësë më keshë kupto. Rulli jetë, qështu ki me lujnë fende? Personajë që ka me lujta? Personajë i filmit. Boroko, boroko. Negativ. Buqja. A përshë sa e bukrë është? O, lori. Ja ke shkatëru jetën. E ke bosh falerkë. La perë.